Mirëmbrëma shikues të nderuar, jemi së bashku në takimin me informacionin për të njohur me zhvillimet më të fundit. Në Partinë Demokratike të Enkeleda Libea e tjanë ende në diskutim për 14 majën diskutohen tre variante për pjesëmarrje në zgjedhja. Partia Socialiste zyrtarizon të shtunën kandidatët për kryebashkiak, shumica emrave rikandidojnë, pritë ndryshimin në 16 bashki të vendit. Kaos në drejtorinë e bujqësisë në Korçë, fermerët qëndrojnë në radhë prej orësh për të përfituar naftën falas. 104 miliard dollarësh dëmi shkaktuar nga tërmeti në Turqi, Erdogan bën bilancin në konferencën e donatorëve, kontribuon edhe Shqipëria. Presidenti kinez Xi Jinping takon homologun rus Vladimir Putin, diskuton luftën në Ukrainë dhe thellimin e marrëdhënieve dypalëshe. Njemi më gjërësisht me informacionet. Në Partinë Demokratike të drejtuar nga Enkeleda Libea, janë vendosur në tryes tre propozime për pjesëmarrje në zgjedhjet lokale të 14 majt. Kryetari i komanduar i kësaj partie ka lëshuar akuzat të forta edhe në drejtim të Sali Berishës. Në kohën që një pjesë e opozitës e ka nisur fushatën prej disa javësh, Partia Demokratike e drejtuar nga Enkeleda Libea ende nuk ka përcaktuar mënyrën se si do të garojnë në zgjedhjet e 14 majit. Në mbledhjen e kësaj të hëne, mes grupit parlamentar dhe kryesisë së partisë u diskutua për tre variante. Një propozim ishte që Partia Demokratike të hyjë në zgjedhjen në 61 bashki me kandidat për kryetar dhe këshillat bashkiak. Opcioni i dytë është hyrja në zgjedhje vetëm për këshillat bashkiak, ndërsa një ide miks e mbështetur nga disa prej të pranishmëve në mbledhje është një garim i pjesëshëm në disa bashki për kryetar dhe në çdo bashki për këshillat bashkiak. I pyetur për këto variante, Ali Beaj mbajti këtë qëndrim. Është një proces i cili vazhdon. Ka një vendim të kryesisë që ka përcaktuar fare qartë në datën 2 dhe 4 nëntor të vitit të kaluar që ka përcaktuar pozicionin e Partisë Demokratike, do të marrë pjesë në zgjedhje. Edhe pse e qëndroi idesë që në 14 maj të mos ketë dy kandidat demokrat në garë, Ali Beaj nuk e kurseu përgjigjen Sali Berishës. Vegël mund të jetë kushdo, a i cili për një arsye ose tjetrën, mund t'i marrë demokratët të çojnë në një parti të majtë. Një parti e cila në 2013 bashkunoi fort me Edi Ramën për të sjellë pushtet. Koherenca në qëndrimet politike, unë besoj do të jetë një nga virtytet që politika shqiptare do duhet ketë. Enkeleda Libea i pranoj se për vendimet që merë tashmë si kryetari komanduar i Partisë Demokratike, konsultohet edhe me ish kryetarin Lulzim Basha. Por një nga gjërat të cilat në këtë periudhë të shkurtër në pozicionin e drejtuesit të komanduar të Partisë Demokratike, e që pikrisht konsultimi me të gjithë ata të cilët duan të kontribuojnë me antarë të grupit parlamentar, me kryesin po e po, me kryetar të kolegjit, me dashamirës, po. Rithemelimi në Partinë Demokratike ka depozituar një tjetër ankesë në Komisionin Ankesave në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Grupi i Sali Berishës kërkon pezullimin e regjistrimit të Partisë Demokratike nga Enkeleda Libeaj për zgjedhjet lokale të 14 majit. Rithemelimi i kundërshton në Kolegjin Zgjedhor regjistrimin e Libeajt me logon zyrtare të Partisë Demokratike, ndaj në ankesë theksohet se KQZ nuk duhet ta regjistrojë këtë parti pa u shprehur fillimisht vetë kolegji. Ndërkohë, Partia Socialiste do të mbledhë të shtunën kryesin për të zyrtarizuar emrat e 61 kandidatëve për zgjedhjet lokale të 14 majit. Euronews Albania mëson se vetëm 16 figura të reja do të jenë në skuadrën socialiste, mes të cilëve edhe dy deputet dhe një diplomat, ndërsa pjesës tjetër do t'i besohet rikandidime. Një javë përpara se të përfundoi afati ligjor në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të dorëzuar emrat e kandidatëve që do të garojnë në zgjedhjet lokale të 14 majit, Partia Socialiste ka gati skuadrën që do të hedhë në fushatën zgjedhore. Për këtë të shtunën do të mbledh kryesin me fokus kryesor zyrtarizimin e 61 kandidatëve. Euronews Albania ka mësuar se pjesa më e madhe e kryebashkiakëve aktual do të rikonfirmohen për një tjetër mandat nga 61 bashkitë. Vetëm në 16 prej tyre pritet të ketë figura të reja. Në qarkun më të madh, atë të Tiranës nuk do të ketë asnjë ndryshim në të 5 bashkitë, ndërsa në Elbasan nga 7 bashki vetëm në 2 prej tyre do të ketë ndryshime. Në Gramsh deputeti Besian Ajazi do të lërë mandatin e ligjvënësit për të garuar për postin e kryebashkiakut.
një kandidat të ri do të ketë edhe në bashkinë e Librazhdit, ku në gar janë dy emra, Ermal Kurti dhe Mariglen Disha. Në qarkun e Beratit, ndryshim pritet të ketë në bashkitë e Kuçovës dhe Urës Vajgurore, ndërsa pjesa tjetër do të rikonfirmohet. Situata e re e krijuar me lefterallën në Bulqiz ka bërë që socialistët të kërkojnë një emër të ri për këtë bashki, ndërsa tre bashkitë tjera të qarkut Dibër do të rikonfirmojnë kryebashkiakët aktual. Qarku i Vlorës do të pësojë më shumë ndryshime, nga 7 bashki në 4 prej tyre do të ketë emra të rinj. Në Vlorë kandidimi do t'i besohet Ermal Dredhës, ambasadori të Shqipërisë në Emiratet e Bashkuara Arabe, ndërsa në Sarandë kandidat do të jetë Olti Çaçi, që vjen nga fusha e biznesit. Ndryshime pritet të ketë edhe në bashkitë e Selenicës dhe Konispolit, ku në këtë të fundit kandidimi do t'i besohet shefit të financës në këtë bashki. Në qarkun e Korçës nuk do të ketë asnjë ndryshim në të 6 bashkitë. Edhe në qarkun e Gjirokastrës konfigurimi do të jetë i njëjtë, ku ndryshimi vetëm do të jetë në bashkinë e Libohovës, ku do të kandidojë Leonard Hide. Në qarkun e Fierit pritet rikonfirmimi pjesës më të madhe të kryetarëve aktual, madje edhe të kryebashkiakut të Mallakastrës, Qerim Ismailit. Në qarkun e Durrësit, i vetmi ndryshim pritet në bashkinë e Krujës, ku kryetari i Partisë Socialiste në këtë bashki pritet të jetë kandidat për bashkinë e qytetit. Në qarkun Shkodër, ndryshim do të ketë në bashkinë e Shkodrës, ku deputeti Benet Beci do të lë mandatin e deputetit për të garuar për bashkinë e vetme që socialistët nuk kanë mundur të fitojnë. Edhe në Vaun e Dejës pritet të ketë një figurë të re. Ai do të jetë Kristian Shkreli. Në qarkun e Kuksit, nga tre bashkinë, ndryshim do të ketë vetëm në Has, ku kandidati i socialistëve pritet të jetë Halit Mulaj. Ndërsa në qarkun e Lezhës nuk do të ketë ndryshime. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla komentoi arrestimin e kryebashkiakut të Bulqizës Lefter Alla. Pas mbledhjes së grupit, Balla tha se përgjegjësia është personale dhe se Selia Ros nuk është zyrë avokatie për askënd. Në politik, përgjegjësia është personale, kështu deklaroi pas mbledhjes së grupit parlamentar socialist Tauland Balla, pas arrestimit pak ditë më parë të kryebashkiakut të Bulqizës Lefter Alla, i cili akuzohet nga SPAK për abuzim e tenderat. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, FBI-a shkon në shtëpinë e presidentit Joe Biden. Unë nuk di që ti thot dikush Partisë Demokratike Amerikane që amban ju përgjegjësi përse FBI-a bastis banesën e presidentit. Prandaj, në këtë këndë vështrim, do ju kërkoja dhe të kuptoni shumë qartë që në politik përgjegjësit janë personale. Duke vlerësuar reformën në drejtësi, Balla solli në vëmendje Italinë, për të cilën tha se arrestime të tilla janë të shpeshta. Çdo javë apo çdo muaj ke një kryetar bashkie në vendin fqinj, antar i Bashkimit Evropian, që ke raste të tilla. Dhe kjo është një gjë që nuk ka të bëjë dhe nuk ka asnjë koment nga ana jon. E kemi thënë, stërthënë dhe do të vazhdojmë ta themi. Partia Socialiste e Shqipërisë nuk është zyrë avokatie për askënd. Përgjegjësinë përballë ligjit e ka secili prej tyre. Kreu i grupit parlamentar socialist shmangu komentet për kolegun e tij Arben Ametaj, ku pak ditë më parë BKH ushtroi kontroll në banesën e ish bashkëshortes dhe partneres aktuale. Unë i mbarova përgjigjet për sot, flasim javën tjetër. Kalëm në të tjera zhvillime, nga kjo e hënë janë hapur aplikimet për skemën e mbështetjes në bujqësi. Subvencionet kërkohen në portalin qeveritari Albania, ndërkoj që këtë vit, qeveria garanton 30 milion euro. Nga 20 marsi dhe deri në datën 11 prill, fermerët shqiptar do të duhet aplikojnë për të përfituar nga skema kombëtare e subvencioneve në sektorin e bujqësis, blektorisë dhe peshkimit. Ministria e bujqësis jep këtë vit 30 milion euro për mbështetjen e fermerëve dhe blektorve, ndërsa këta të fundit duhet të aplikojnë nga portali i Albania. Këtë vit janë 9 masa mbështetëse ku përfshihen edhe bletërritësit, fermerët e serave dhe fermave organike. Po ashtu do të subvencionohen edhe ata që synojnë ndërtimin e tregjeve të reja bujqësore dhe të kafshëve të gjalla. Skema e naftës falas për fermerët shpërndan një fond rreth 12 milion euro dhe për vitin e tretë në radhë shkon për aktivitetin e tyre prodhues duke hequr nga kostot e shumta ato të karburantit. Ndërkohë për kultivuesit e perimeve, pagesat janë të drejtë për drejta në masën 3500 euro për hektar. Teknikat e reja të kultivimit përmes skemës kombëtare të trajnimit në bujqësi do të përfshihen po ashtu me mbështetje buxhetore këtë periudhë. Radhë të gjata ka patur në drejtorinë e bujqësisë në qytetin e Korçës. Dhjetra fermerë kanë pritur me orë të tëra për të dorëzuar dokumentacionin për përfitimin e naftës falas.
Këto pamje tregojnë radhën e krijuar këtë të hënë në drejtorinë e bujqësisë në Korç. Me 10 fermer presin me orë të tëra për të dorëzuar dokumentacionin dhe bërë aplikimin për të përfituar naftën nga skema mbështetëse e Ministrisë së Bujqësisë. Të revoltuar tregojnë mundin që duhet të heqin për të kryer një aplikim të thjesht. Sa kohë ke shpresë? Gjysmore kam. Do të presim radhën, ka 2 orë kemi ebë. Që në orën 8, edhe grua asnjë që në orën 9, e këtë s'ka hyrë asnjë grua, vetëm burra, shikohet si mblidhen burra. Unë i kisha radhën aty, bëra kontrollin këtu, tash i ty atje, tash i kanë hyrë burrat. O gratë më janë, o burrat më janë, tash i na vjen rend. Po mos na pyet o djalë, se kam lënë 2 të smurë më shtëpi, mos më pyet më mirë. Tu ka 3 orë. 3 orë ka. Je lodhur? Lere, mos pyet. E pranueshme kjo radha për ti? Se e pranueshme, në vdish nga kemët, ka qenë në orën 5, në mëngjes. Drejtuesi i Drejtorisë së Bujqësisë në Korç tregon se të gjithë fermerët do të kenë mundësi të aplikojnë, pavarësisht radhës së lartë ditët e para. Ka pasur një dyndje nga fermerët për të aplikuar. Nga ana jon janë marrë masat që të gjithë fermerët që kanë ardhur për aplikim të aplikojnë pavarësisht orarit që do të jetë, pra nuk do të ketë asnjë fermer i cili do të largohet pa marrë shërbimin ose pa bërë aplikimin e duhur. Aplikimi bëhet edhe online, por edhe në zyrat ora për të ndihmuar. Gjithashtu aplikimet bëhen edhe në Agropika. Ne kemi të hapura 4 zyra të cilat ndihmojnë fermerët. Aplikimi për përfitimin nga mbështetja e qeverisë do të ketë afat për 20 ditë, por ai pritet që të zgjatet siç ka ndodhur vitet e fundit. Ish drejtori i doganës së Fierit Erlind Lagji ka shkaktuar 2 aksidente pas ditën e sotme në qytetin e Vlorës. Ai ka përplasur fillimisht një grua në rrugën Gjergj Kastrioti dhe në përpjekje për t'u larguar me shpejtësi nga vendi i ngjarjes, ka aksidentuar një tjetër mjet. Këmbësorja dhe shoferi i automjetit kanë marrë dëmtime dhe ndodhen në spital në kujdesin e mjekëve, ndërkohë që autori i aksidenteve Erlind Lagji është shoqëruar në komisariat. Në burgun e Kavajës janë 18 të mitur të dënuar. Euronews Albania ishte në ambientet ku minore në të vuajnë dënimin, të cilët tregojnë të gjithë pendimin për krimet e kryera. Këtu vuajnë dënimin të mitur nga 16 deri në 18 vjeç. Janë dënuar ose janë në proces gjykimi për vepra të ndryshme penale, nga vjedhje e deri tek më rënda, vrasje. Ti je më vjetri këtu? Pa. Sa vite ke? 2 vjetë dhe 10 muaj. Dhe sa do, për sa do dalësh jashtë? Për 1 vit. Të tjerë, refuzojnë të përgjigjen. Jeta brënda 4 mureve nuk ka qënë dhe fort të letë për ta. Po mu ngojnë shumë se nëse ti grinje, se unë këmra 15 vjetë, sa kam bo 15 vjetë. Mm-hmm. I bje me dalë 19 vjetë, unë me bo 4 vjetë. Për qëfar e? Këmra për vjetë me dhunë. Grabitje, vetë se kam pas marrë vëtoftë. Shefi botë ku e i vogël, nuk e më nënë mëtë unë do kapë ritmin si që kanë kapë ato, në kodë time për shemë. Me nëse dhe jesh mbrapa me... Kam gjelë shumë mbrapa, jo, do mesë, kam gjelë, e ne do vëzhdoj me ngellë. Të tjerë, duket si janë dorëzuar fatit. Shumë akte e qendrë rehabilitimi, edhe qonat ishin gjithë mirë, dhe mirë për i lëmonë këtër, po mahnia burgut, dhe jemi ma që ka burgu, e kishte pak të vret kesh, po, të vret. E kishte mendu për shumë burgu? Ja, ja. Si kishte mendu e si të dole? Ja, të dole ma mirë se kisha mendu, se gjithë bon burgu ka kufizimit e veta. A u tëmë, nuk ka shesh lirë shumë një të male, ku që të ka shumë lirë shumë. Dhe se stakojmë familjen, si gjithë e kena këto. Kjo është ajë që të pëndo më shumë? Po, që nuk rënë gjithë ditë me familjen. Në burgun e Kavajës, pjesa më të madhe të kohës e zënë programet e ndryshme mësimore, sociale e psikologjike, për të ardhur në ndihmë minorenve. Qëllimi i tyre është mos përsërisin ato vepra penale për të cilat po vuajnë dënimin. Para ditën kena shkollë, kënë shkollë, mas ditën kena aktivitete, që vim me lymë të kompjuter, ose futbol, palestër, edhe kena kurse profesionale, që mjena me dronë dhe hidrovnikës. Kujë e këtë më shumë? Akte me sezon. I herë këmë e kaluë të punë me dronë, pasta i rinë të hidraulikë e këta që janë më rralë. Që diploma shke marrë këtu? Pa dhe të një kom mobiljerin, morë në 2 copë të një kërë marrëm e kursit. Për qëfarë për shumë? Për saldin. Duket se punët në burgë janë të ndara me dizenve, se cili ka rolin e ti për mbarvajtje në burgut.
Po, o jëmë këtu berber. Ti e berberi? Po. Që jam këtu i punësohëm këtu, nga burgu. Të shef e egrë, më burgi këmë lirë në petë. Nëse për disa shokët e qelis kthehen në njerëzit më të afërt, për të tjerë, gjithçka mbretet brenda këtyre katër mureve. Por mu, unë nuk e llogaris shokët, e llogaris shok momenti, për arsye se një ditë e ne i ne unë dhe i gjenë, vështirë është me rastisë në rrugë. Se se cili shef halli në vetë. Si pas e dhënave të fundit nga drejtoria e burgjeve, në burgun e Kavajës janë 18 mitur që vuajnë dënimet për veprat e kryera. Sa bugo. A ti eftë e ardhja, për nëse arrisim dëtë. Një ditë dëtë arrim. Shqiptarët vjojnë dë preferojnë emra të huaj për fëmijët. Amelia dhe Noel janë më të përzgjedhurit e viteve të fundit, ndërkohë që në gjendjen civile ekziston një listë me 60 emra të ndaluar. Amelia dhe Noeli janë dy emrat më të përhapur në Shqipëri vitet e fundit. Në analizën e emrave që Instituti i Statistikave ka bërë, duket qartë mbi zotërimi emrave të shkurtër, kryesisht të huaj. Vajzat e lindura në vitin 2022, në shumicën e rasteve janë pagzuar me emrin Amelia. Saktësisht 499 vajza janë regjistruar me këtë emër. Shumica e tyre janë në Tiranë, Durrës dhe Vlorë. Ndërsa për djemt, emri i parë në listë më i përdorur nga shqiptarët është Noel. Në vitet e kaluara, prindrit sillnin të bashkonin emrat e tyre për të arritur në një emër final. Në vitet 1970-1980, emrat më të përdorur ishin Lindita dhe Arben. Shumë emrat të përdorur në vitet e komunizmit si Mbarime, Eros, Sose, Durake të tjerë, sot janë të ndaluar. Në gjendjet civile ekziston një listë me 60 emra, të cilët nuk lejohen të përdoren më, pasi konsiderohen diskriminues. Reagimet të shumta ka patur pas takimit në orë mes liderëve të Kosovës dhe Serbisë. Washingtoni thotë se vendimi për të pranuar propozimin për normalizimin e marrëdhënieve i hap rrugën antarësimit në Bashkimin Evropian. Reagimet të shumta ka patur nga komuniteti ndërkombëtar për dakordsinë e arritur në 18 mars në Ohër mes Albin Kurtit dhe Aleksandar Vučić. Sekretari amerikan i shtetit Blinken vlerëson se marrëveshja Kosovë-Serbi do të hap rrugën për integrimin në Bashkimin Evropian. Përmbushja e detyrimeve të Kosovës dhe Serbisë sipas marrëveshjes themelore si pjesë e përkushtimit të qëndrueshëm për pajtim do të sigurojë mundësi të rëndësishme për qytetarët e dy vendeve dhe do të përshpejtojë rrugën e tyre drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Blinken shtoi se Shtetet e Bashkuara do të mbeten të angazhuara në mënyrë aktive në koordinim me partnerët e BE-s për të mbështetur Serbinë dhe Kosovën në funksionimin e zbatimit drejt një marrëveshje të parashikueshme dhe paqësore. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeff Hovenier, ka thënë se zbatimi i marrëveshjes së arritur mes dy shteteve është moment vendimtar për zhbllokimin e saardhmes së Kosovës. Ndërsa ambasadori amerikan në Serbi, Christopher Hill, ka thënë se rezultati më rëndësishëm i negociatave të 18 marsit është se Serbia ka përqafuar të ardhmen europiane dhe planin e qartë drejt saj. NATO ka mjëpritur dakordimin e kryeministrit të Kosovës dhe presidentit serb për marrëveshjen e propozuar nga Bashkimi Evropian. Ne shtim të dyja palët që sa më shpejt të zbatojnë për atë çka kanë dakord, pashtu kërkojmë që të ketë zbatim të plotë të marrëveshjeve. Ne jemi të përkushtuar për stabilitetin në Ballkanin Perëndimor, duke përfshirë edhe KFOR, shkruajnë në Twitter zëdhënësi i Aleancës Euroatlantike. Tani gjithçka mbetet të zbatimi, ishte ky reagimi i zëdhënësit të Qeverisë Federale të Gjermanisë. Edhe Ministria e Jashtme e Turqisë thosë se do të mbështesë të gjitha nismat që synojnë normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Më 2 prill në Malin e Zi do të mbahet raundi i dytë i zgjedhjeve presidenciale. Sondazhet favorizojnë presidentin në detyrë Milo Djukanovic, por rivali i tij Jakov Milatović duket se nuk është dorëzuar ende. Presidenti në detyrë i Malit të Zi Milo Djukanovic do të përballet me ekonomistin pro-europian Jakov Milatović në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale, pas raundit të parë të votimit të mbajtur ditën e diel. Djukanovic, sipas sondazhit të OEQ-s, CEMI, përgjigje se për mbikëqyrjen e zgjedhjeve, gëzon 35% të votave përballë 29% të Milatović. Raundi i dytë i zgjedhjeve do të mbahet më 2 prill. Ka një avantazh të theksuar krahasuar me kandidatin tjetër me të cilin do të përballem në raundin e dytë, por kjo nuk është vetëm një arsye për kënaqësi dhe optimizëm, është edhe një njohje e pastër e votuesve të rezervuar që nuk ishin aktivizuar më parë. Nga ana tjetër, kandidati rival thotë: Ovo je zajednička pobjeda.
Kjo është një fitore e përbashkët me ata që u diskriminuan në 30 vitet e fundit, fëmijët e të cilve u larguan nga mali i zi pasi nuk kishin drejtësi dhe ishin të varfër. Kjo është një fitore për një maltëzi më të mirë, më të bukur dhe më të drejtë. Këto zgjedhje po mbahen pas muajsh të tërë ngërçi politik në vendin që shtrihet në Adriatik. Dy qeveri janë rrezuar nga mocionet e mosbesimit që për zgjedhjeve legjislative të 2020-s, e fundit për të cilave gushtin e kaluar. Dëmet e tërmeteve që tronditën Turqin muajin e kaluar shkojnë në mbi $100,000, duke bërë bilancin në konferencën e donatorëve në Bruxelles. Presidenti Erdogan ka deklaruar se është e pamundur për vendin e tij të përballet vetëm me një krizë të përmasave të tilla. Dëmet e shkaktuara nga tërmeti që tronditi juglindjen e Turqisë në fillim të shkurtit e ku mbetën të vrarë rreth 50,000 persona arrin deri në $104 miliard. Vlerësohet se kostoja e shkatërimit të shkaktuar nga tërmeti të shkojë deri në $104 miliard është e pamundur për një vend të përballet vetëm me një krizë të këtyre përmasave, ka deklaruar presidenti Recep Tayyip Erdogan. Deklaratën e tij kreu i shtetit turk e bëri në një videomesazh me rastin e konferencës ndërkombëtare të donatorëve të organizuar nga Bashkimi Evropian për Turqinë. Vetë Unioni është zotuar se do të sigurojë €1 miliard në ndihmë të Turqisë dhe €108 milionë për ndihmë humanitare në Sirinë fqinje. Konferenca donatorve që po mbahet në Bruxelles është e hapur për shtetet antare, ato kandidate, ato potencialisht kandidate dhe ato antare të grupimit G20 me përjashtim të Rusisë. Gjithashtu, në të mund të aderojnë edhe organizata ndërkombëtare, aktorët humanitar dhe institucionet financiare ndërkombëtare dhe europiane. Një seri tërmetesh të dhunshme tronditën jugun e Turqisë dhe Sirinë fqinje më gjashtë shkurt. Sipas Ankara zyrtare, rreth 20 milion persona në Turqi u prekën nga lëkundjet dhe 3.7 milion të tjerë u evakuan nga zonat e tërmetit. Ndërkohë, janë rreth 2 milion njerëz që aktualisht po jetojnë në çadra. Shqipëria ka dhuruar €1 milion për Turqinë pas tërmetit shkatrimtar të gjashtë shkurtit. Në konferencën e donatorëve në Bruxelles ishte zëvendës kryeministra Belinda Balluku, e cila foli për ndihmën dhe raportet e Shqipërisë që ka me Turqinë. Pas tërmetit shkatërimtar që goditi Turqinë dhe Sirinë më 6 shkurt 2023, në Bruxelles është zhvilluar konferenca e donatorëve. Për t'i ardhur në ndihmë shteteve të prekura, Shqipëria ka dhuruar €1 milion. Më shumë se çdo shtet tjetër, Shqipëria ndjen sot detyrimin për të mbështetur Turqinë në këtë moment kaq të vështirë. Ne kemi vendosur me një vendim të Këshillit të Ministrave që të akordojmë €1 milion, sigurisht është një shumë simbolike në krahasim me të gjithë fondin që do duhet për ri-ndërtimin në të gjitha qytetet e dëmtuara në Turqi, por sigurisht është një tregues i solidaritetit tonë dhe i respektit që ne kemi për popullin turk. Në një intervistë për Euronews, zëvendës kryeministra Belinda Balluku tha se solidariteti dhe respekti për Turqinë nuk nxitet vetëm nga fatkeqësitë si ato të tërmeteve që kanë prekur vendet vitet e fundit. Janë marrëdhënie tradicionale, marrëdhëniet midis Shqipërisë edhe Turqisë, janë marrëdhënie të cilat janë atje prej kohësh, janë marrëdhënie të cilat janë testuar në kohë pas kohe dhe gjithmonë Turqia ka qenë aty për ne, ashtu siç ne me to mundësit tona të pakta kemi qenë gjithmonë aty për popullin vllaz turk, por sigurisht edhe marrëdhëniet midis dy qeverive janë marrëdhënie të shkëlqyera, të bazuara mbi besimin dhe padyshim mbi zhvillimin ekonomik që kemi pasur me gjithë dy vendeve. Tërmeti 7.8 ball me epiqendër në lindje të Turqisë shkaktoi 57,000 viktima dhe 130,000 të plagosur, ndërsa dëmet kapin vlerën e €100 miliardëve. Kjo ishte e gjitha për të hapësirë informative në Euronews Tonight, ndërkohë ju rikujtoj se për lajmet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota mund të shkarkoni aplikacionin e Euronews.pk, App Store dhe Google Play. Bashkë ndajemi këtu natën e mirë.